Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që ka hadithi nga Ebi Mes'udi radhiyallahu anhu, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka lidh në saf në namaza, ka thonë istau, drejtoni safat. Wala takhtalifu. Wala takhtalifu, do të mos dalë njëri para, njëri mbrapa, njëri 2 cm më para, tjetri 5 më mbrapa, tjetri 4, asnjëri me njëri nuk safin. Kur ta shofsh, këti shtremat. Drejt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sikur hin shigjetat në torbën e vet, ashtu tani sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, a nuk i radhitni safat ashtu si radhiten melaqet? Drejt, mirë. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos i pkutni safat, mos e prishni rendin e safëve, se çka ju pkutën zamrat, ju prishën zamrat, subhanallahu. Pse? Pastaj ka thonë, ne të vinë pas mua ulul ahlami wa nuha. Ulul ahlam janë ata që kanë hyrë bilik. Bas imamit, shikove, se pejgamberi Allahut ka thonë imam, apo? Ka thonë pas meje kush vjen? Ulul ahlam, ahlam ai që kanë hyrë bilik. Dhe ata të cilët janë nuha, ato të cilët e kanë trunin e hapur, ato të cilët dinë Kur'an më shumë. Pse? Se nëse ndodh diçka, janë ato që aktivizojnë. Po nëse do të ndihmë si vetë fëmia, si ka me ndërhije me ndihmu imamit apo dikujt? Se nuk di, as takat nuk ka, as nuk di me menaxhu, as botelashe. Shikojni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa mirë na ka mësuar neve se si duhet të radhitna edhe në safët, edhe në namaz sallallahu alaihi wasallam. Pse? Ka thonë mos i bëni shtrajmë të safët, mos i prishni safët, se pamja e jashme ndikon të mbrendshma. Se nëse shohëm safët njëni para, njëni mbrapa, fillon në zemra, thot, asë njëni s'ka në për tjetër, në cilene. Prishën zemra. Pamjet e jashme ndikojnë të mbrendshmen. Për këtë arsye duhet ne të kujdesme edhe në pamjen e jashme. Pastaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që na filet që të falen të shtëpia. Pse? Edhe zgate sa duhesh na file, kaj, abe kullohu të kaj në shpi. Kullohu të pikin bëne uj, si e ka bo imam Auza'i, që ka ardhë një grue zjarat, ta shohë gruën e imam Auza'i, edhe kuru ka ullë, e ka prek të pikin, e ka po loq. I ka thonë, ujti grue, burjet falet, shumë më bënë namaz, këshirë fëmin të kanë kri nevojen. E di loq të pikin, thotë musu të remë, lotët e uzajt janë. Së është urina e fëmive? Lotët e uzajt janë. Do thotë t'i gjbi pse, se njeri u kuro vetë me Allahun shtëpi, se shë askush. Edhe shton i badetin dhe tregon frigën e ti që konë zemër dhe Allahot. A mën kurtetin në gjemat, ka mundësi që ajo të bënd që ti të kalzoshti ma i devotëshëm, ma shumë i badet që i ban, ma shumë dhe me këtu, ma i forët se tjere tje. Shikoni, subhanallah. Për këtë qështja e adhurimin shpi, kur s'she askush, ka dalim prej asaj kur të dash në publik. Pse? Se në publik të jenë gjithë, se ka mundësi njoni sënë ka, në thotë kuku kjo shkepu në heqë. Ka mundësi ti mush me shëndru disa hatë në kom, a i s'mund? S'mund të të vla disa hatë. Ose ka mundësi a i ka problem me urinën? A i se në mba abdesin, e prish abdesin namaz. E për këtë arsije, nëse dojmë me zgonë shumë, shtëpi. Nëse dojmë me qajtë, shtëpi. Nëse dojmë me kalzu i badet, bashk, atër bashk në gjami, që me pas parasysh i ka thëmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mbra pa kje pleq dhe kje gra dhe kje fmi. Që ta kesh parasysh se kush lidhet pas teje.